Dikur, kanë qenë dy shok, të cilët jetonin në të njëjtin vend, luanin me lojra, qeshnin me njëri tjetrin, pra, me pak fjalë, e njihnin njëri tjetrin shumë mirë. Së bashku me ditët, javët dhe muajt, kaloi edhe mosha e tyre. Në një moshë të caktuar, rrugët e tyre u ndan, dhe ata morën drejtime të ndryshme. Njëri prej shokve u bë një njeri i rëndësishëm, saqë emri i tij është përmendur edhe në Kur'anin familjar. Kurse, përsa i përket shokut të ngushtë, e vetmja gjë që ndryshon tek ai ishte mosha, paraqitja dhe vitet, sepse si njeri, ai nuk bëri progres në jetën e tij. Ishte po ai që gjatë gjithë kësaj kohe zbënte gjë tjetër përveç se përgojonte, merrej me të tjerët, dhe asnjë moment nuk mendoi për gabimet dhe plotësimin e vetes së tij. Ai kurrë nuk u mor dhe të pyeste veten e tij se ku gabonte dhe si ti përmirësonte gabimet e tij. Jetesa dhe niveli i tij u ngushtuan shumë, saqë ai mori përsipër një udhtim. Në udhtim e sipër, ai ndaloi diku dhe pa një tubim të madh njerëzish, të cilët, të gjithë së bashku me sy e vesh, ishin fokusuar duke dëgjuar me rëndësi të madhe një person. Ai fliste bukur, pastër, drejt. Dhe ëmbëlsira e ligjëratave të tij ishte se ai po fliste për madhështinë e krijuesit të gjithësisë. Udhëtari e pa këtë turm të madhe njerëzish dhe dëgjoi me vëmendje dikë që po ligjëronte. Por zëri i tij u duk i njohur. Kishte kaluar një kohë e madhe dhe nuk po i kujtohej se ku e kishte dëgjuar këtë zë. Nga habia e madhe dhe kurioziteti që kishte, u afrua dhe ajo që pa e befasoi shumë. Nuk po i besonte syve. Njeriu që po ligjëronte ishte shoku i tij, që kishte kaluar kohën kur ishin të vegjël. Tani më shumë ju shtua habia dhe kureshtja se si ishte e mundur që shoku i tij të kishte këtë famë, saqë qindra njerëz ishin mbledhur dhe e dëgjonin me një dashuri shumë të madhe. Mes të tjerave, në mendjen e tij, ai po mendonte se si ai kishte ngelur në vend numëro, saqë nuk kishte bërë asgjë të dobishme në jetën e tij. Teksa mendonte, ndihej keq se si kishte lejuar që koha e tij e vlefshme, e pakthyer mbrapsht, kishte ikur kot. Këto dhe shumë mendime të tjera e torturonin, saqë vendosi me veten e tij të pres mbarimin e ligjëratës dhe ta pyes nga afër shokun e tij sepse ai ishte i suksesshëm dhe ky doli i dështuar. Priti 2 orë me durim dhe sakrificë dhe më në fund e takoi shokun e tij. Ju afrua afër dhe i tha: "Ju kujtohem?" Njeriu i cili po ligjëronte e pa dhe i tha: "Po, ti ke qenë shoku im i fëmijërisë." Dhe patën një përshëndetje të ngrohtë. Njeriu i cili kishte dështuar i tha shokut të tij: "Si ka mundësi që ti je kaq i suksesshëm dhe unë jam i njëjti, nuk kam ndryshuar?" Ai me qetësi i tha: "Gjatë gjithë jetës time nuk kam pasur asnjëherë kohë të merrem me jetën e të tjerëve, sepse koha e shkurtër më mjaftonte të merresha me veten time. Gjithmonë jam marrë me të metat e vetes time. Çdo ditë punoja të isha një njeri i rregullt, i sjellshëm dhe njeri besimtar. Punova shumë duke përmirësuar veten dhe nuk lejova asnjëherë veten time të merresha me jetën e dikujt tjetër." Shoku i dytë pa dhe i tha: "Kjo që nga një nga arsyet kryesore të suksesit tënd, sepse unë gjatë gjithë jetës nuk kam ecur përpara, sepse gjithmonë merresha me jetën e të tjerëve, përgojoja ata, diskutoja dështimet dhe sukseset e të tjerëve, dhe këto humbje të mëdha të kohës më bën të harroj veten time, më bën të harroj se kam shumë të meta, saqë ato kërkojnë përmirësim. Vëllezër dhe motra, rrugët janë të ndryshme, por ne duhet të bëjmë zgjedhjen e jetës sonë. Nuk duhet të merremi me thashë theme, përgojime dhe të harrojmë veten tonë. Çdo njeri ka të meta, dhe kohën që Zoti i Gjithësisë i ka dhuruar, duhet ta shfrytëzojë në dobi të veprave të mira, si dhe në përmirësimin e vetes së tij, duke larguar veset dhe duke u përsosur si njeri." Njeriu i suksesshëm ishte Lukmani, të cilin e përmend krijuesi i gjithësisë në Kur'anin familjar. Ne i patëm dhënë Lukmanit mençuri të përsosur dhe i thamë: "Të falënderosh Allahun." E kush falënderon? E mirë e atij falënderimi i takon atij. E kush refuzon? Në të vërtetë, Allahu nuk ka nevojë, sepse ai vetë është i lavdishëm.